Nuk po e besoj që po më ndodh kjo. Të lutem, më ndihmo. Çfarë po bën ti këtu? Jeta e Arta Santos zbret nga autobusi në bulevardin Dëshmorët e Kombit dhe ecën 2 bloqe deri te kompleksi luksos ku punon prej disa muajsh. Në moshën 28 vjeçare, flokët e saj gështenjë të mbledhur në një topuz të thjeshtë, uniforma blu e hekurosur mirë dhe këpucët e konsumuara nga përdorimi, ajo mban një çantë të vjetër ku futen një termos me ushqim, një rozare dhe një foto e rrudhur e një djali të vogël. Ndërtesa ku ajo punon ka 40 kate dhe një pamje mahnitëse të gjithë Tiranës. Në katin e 9 jeton Artan Marku, 35 vjeç, një nga biznesmenët më të pasur të Shqipërisë. Trashëgimtar i një perandorie familjare nxjerrëse mineralesh. Artan vlen pothuajse 2 miliard euro, por jeta e tij personale është një rrëmuj. Mirëmëngjesi, zotëri Luan. Arta përshëndet portierin. Mirëmëngjesi, Arta. Si është Pietri? Sytë e Artës mbushen me lot për një sekond, por ajo përballet shpejt. Është mirë. Faleminderit që pyetet. Përshëndetje nga unë. Do ta përshëndes. Arta merr ashensorin direkt për në katin e 9. Ajo ka çelsat e banesës sepse Artan gjithmonë del shumë herët për të vrapuar dhe kthehet vetëm për të bërë dush para se të shkojë në zyrë. Të paktën kështu ishte deri para 3 javësh. Kur hap derën e triplexit prej 500 metrash katror, Arta pshertin. Vendi është kaos. Shishe raki e bosh të shpërndara në përdhom, pjata të pista në lavaman prej ditësh, rroba të hedhura në dysheme, perdet e mbyllura që e lën gjithçka në errësirë. O Zot, sa trishtim, murmurit ajo. Prej 3 javësh, Artan pësoi një aksident me makinë. Asgjë e rënd fizikisht, vetëm disa gërvishtje dhe mavijosje, por aksidenti vrau një fëmijë 8 vjeçar që kaloi rrugën duke vrapuar pas një topi. Artan nuk kishte faj, ishte brenda kufive të shpejtësisë, por nuk mund ta fal vetveten. Që atëherë, ai nuk del nga shtëpia, nuk shkon në zyrë, nuk u përgjigjet telefonatave, nuk pret vizita. Ai i kalon ditët duke pirë dhe duke fajsuar veten për vdekjen e fëmijës. Artan ndes dritat dhe hap perdet. Drita e diellit zbulon edhe më mirë rrëmujën. Le të punojmë, i thot asaj vetes. Ajo fillon nga kuzhina, duke larë grumbullin e enëve të pista. Ndërsa punon, ajo këndon në zë të ullët një këngë të krishterë që ka mësuar në kishë. Jezus, ti je qendra e jetës sime, je shpresa që më bën të vazhdoj. Artan është shtrirë në dhomën e gjumit, zgjuar prej 2 orësh, por pa guxim të ngrihet. Ai dëgjon Artën duke kënduar dhe mbetet i habitur. Si mund të jetë dikush i gëzuar duke pastruar rrëmujën që ai ka bërë? Ai është besnik edhe kur nuk e meritoj. Dashuria e tij më arrin kudo që jam. Zëri i Artës është i ëmbël dhe melodios. Artan kujton kur ema i këndonte kur ishte fëmijë, para se ajo të vdiste në një aksident kur ai ishte 10 vjeç. Arta mbaron se lari enët dhe shkon në dhomën e ndenjes. Kur sheh shishet e rakis, tund kokën me pikëllim. I varfëri, përshpërit ajo. Dhimbja po e konsumon. Ajo mbledh të gjitha shishet dhe i vendos në një qese plehrash. Më pas fshes me korrent qilimin persian, i cili kushton më shumë se sa fiton ajo në një vit. Artan dëgjon zhurmat e pastrimit dhe ndihet fajtor. Kjo grua po pastron pa pastërtit e depresionit të tij, ndërsa ai mbetet duke u ankuar në shtrat. Në orën 8:00, Arta shkon te dera e dhomës së gjumit dhe troket butësisht. Zotëri Artan, ju solla një kafe. Heshtje. Do ta lë këtu në tavolinën e natës. Ajo hyn në dhomën e errët dhe vendos një filxhan kafeje të nxehtë mbi tavolinë. Artan është kthyer nga muri, duke bërë sikur fle. Zotëri, e di që është e vështirë, por ju duhet të hani diçka. Flet ajo në zë të ulët. Të mos hash nuk do të ndihmoj askën. Artan i mban sytë mbyllur, por dëgjon çdo fjalë. Gjyshja ime thoshte gjithmonë se Perëndia nuk jep një barë më të rëndë se sa mund të mbajmë. Ndonjëherë zgjat të kuptojmë pse ndodhin gjërat, por gjithmonë ka një qëllim. Ajo rregullon çarçafin rreth tij me butësi amtare. Do të bëj një ushqim të shijshëm për ju. Duhet të riktheni forcat. Artan ndjen një ngjeshje në fyt. Prej vitesh askush nuk ishte kujdesur për të me aq dashuri. Arta del nga dhoma dhe shkon në kuzhinë. Hap frigoriferin dhe gjen vetëm bira dhe mbetje e ushqimit të kalbur.
Sa gjyna, murmurit ajo. Do të më duhet të improvizoj. Ajo merr disa përbërës nga çanta e saj, i kishte marrë për të bërë drekën e vet dhe fillon të përgatis një supë të thjeshtë, por ushqyese. Ndërsa gatuan, flet vet, siç e ka zakon. Pjetër, nëna po punon në një shtëpi shumë të trishtuar sot. Pronari ka humbur dëshirën për të jetuar. Më kujton kur u sëmure ti dhe mendova se do të çmendem. Artan, i cili ishte ngritur për të marrë kafen, dëgjon bisedën dhe ndalon te dera e kuzhinës. Kush është Pietri? Por ti ishe i fortë, dashuria ime. Luftove deri në fund dhe tani je në parajs duke ndërmjetësuar për mua. Artan ndjen një thumbim në gjoks. Arta ka humbur një fëmijë. Ai ka nevojë për ndihmë, engjëlli im. Është i humbur në dhimbje. Ndihmoje nënën të ndihmoj atë. Arta merr foton e rrudhur nga çanta dhe e puth me butësi. Sa më mungon djali im i bukur. Artan e sheh foton nga larg. Është një djalë i vogël, i dobët, në një shtrat spitali. 3 vjet pa ty, dashuria ime. Por nëna po tregohet e fortë, ashtu siç kërkuan ti. Artan fshihet kur Arta del nga kuzhina duke mbajtur një tabaka. Ajo troket përsëri në derën e dhomës së gjumit. Zotëri Artan, ju solla pak supë. Është e ngrohtë dhe e shijshme. Heshtje. E di që nuk jeni i uritur, por duhet të përpiqeni të hani diçka, të paktën pak. Ajo hyn dhe e vend tabakan mbi tavolinë. Zotëri, mund t'ju them një gjë? Ajo që ndodhi ishte e tmerrshme, e di. Por ju nuk kishit faj. Ishte aksident. Artan i mban syt mbyllur, por dëgjon me vëmendje. Unë e di çfarë do të thotë të humbasësh një fëmijë. Është dhimbja më e tmerrshme në botë. Duket sikur nuk ja vlen më të jetosh. Zëri i Artës mbushet me lodh. Kur djali im vdiq, doja të vdisja edhe unë. Mendova të hidhesha nga ura ku kaloj çdo ditë, por ai mu shfaq në ëndër dhe më tha, nën, ka shumë njerëz që kanë nevojë për ty, ti duhet të jetosh për të ndihmuar. Artan i ndjen syt duke ju mjegulluar. Ju keni para, keni pushtet, keni mundësi të ndihmoni shumë njerëz. Kjo tragjedi mund të kthehet në qëllim. Ajo rregullon batanien e tij edhe një herë. Familja e fëmijës, për shembull, me siguri po kalon vështirësi. Ju mund t'i ndihmonit ata. Artan nuk e kishte menduar kur këtë. Ai ishte fokusuar vetëm në dhimbjen e tij. Do t'ju lë të pushoni, por ju lutem përpiquni të hani pak. Arta del nga dhoma dhe Artan hap sy. Era e supës është ngushëlluese. Ai ulet në shtrat dhe provon një lugë. Është e thjeshtë, por e bërë me dashuri. Ndërsa dëgjon Artën duke pastruar shtëpinë dhe duke kënduar në zë të ulët. Kur erat e ftohta të vinë mbi mua, unë e di që ti je me mua. Zëri i saj është një balsam për shpirtin e tij të lënduar. Në orën e drekës, Arta përgatit ushqimin e saj të thjeshtë, oriz, fasule dhe një vezë të zier. Ajo sjell gjithmonë pak sepse parat janë të numëruara. Pjetër, nëna solli pak sot sepse nuk kishte para për trej. Por është mirë kështu, apo jo, dashuria ime? Perëndia gjithmonë siguron. Artan dëgjon nga dhoma e ndenjes, ku po bënte sikur shikonte televizor. Zotëria i shtëpisë është shumë i trishtuar. Humbi një fëmijë në një aksident. Me siguri po ndihet njësoj siç u ndjen nëna kur ti shkove në parajs. Arta ndalon së ngrëni dhe mbyll syt. Jepi forcë atij, Pjetër. Tregoi se ende ja vlen të jetosh. Artan ndjen lotët duke i rrjedhur nëpër fytyrë. Kjo grua që humbi një fëmijë dhe jeton në varfëri po lutet për të. E di që je mirë, dashuria ime. I lirë nga dhimbja, duke vrapuar në fushat e parajsës. Por e le nënën me shumë mall. Zëri i saj dridhet. Ndonjëherë është e vështirë të vazhdosh. Punoj aq shumë, fitoj kaq pak dhe shtëpia po bie në gërmadha, por ti gjithmonë dërgon shenja për të mos u dorëzuar. Artan mëson se Arta ka probleme serioze financiare. Dje zonja Mrika më tha se nëse nuk e paguaj qiran deri të premten, do të më dëboj. Por Perëndia do të gjej një rrugë, apo jo, dashuria ime? Artan llogarit në mendje. Sot është e martë. Arta ka 3 ditë për të gjetur para për qiran, përndryshe do të mbetet në rrugë. Edhe nëse e humbas shtëpinë, nuk do ta humbas besimin.
Ti më mësove se gjithmonë ka një nesër më të mirë. Pas drekës, Arta kthehet në punë. Ajo pastron çdo cep të banesës me kujdes dhe dashuri, sikur të ishte shtëpia e saj. Sa shtëpi e bukur, Pjetër. Me siguri kushton më shumë se sa do të fitojë nëna në gjithë jetën, por është kaq e braktisur. Ajo ndalon përballë një portreti të Artanit fëmijë me prindërit e tij. Ai gjithashtu humbi nënën, prandaj është kaq i humbur. Artan dëgjon nga larg dhe habitet. Si e di ajo për nënën e tij? Zonja Mrika më tregoi se nëna e tij vdiq kur ai ishte i vogël. Duhet të ketë qenë e tmerrshme të rritesh pa dashurinë e nënës. Arta pastron portretin me butësi. I varfëri, i pasur me para, por i varfër në dashuri. Fjalët e saj jehojnë në mendjen e Artanit. Ai ka gjithçka materiale, por jeton boshllëk emocional. Pjetër, a mendon se nëna mund ta ndihmojë atë? Nuk e di si, por dua të provoj. Artan mbetet i habitur. Si mundet një pastruese e varfër të ndihmojë një miliarder? Gjatë pasdites, Arta gjen një grumbull letrash mbi tavolinë. Janë njoftime pagesash, thirrje gjyqësore, komunikata nga kompania. Zoti i madh, sa rëmuj, murmurit ajo. Ajo i organizon letrat sipas datës dhe rëndësisë, edhe pse nuk i kupton plotësisht përmbajtjet. Zotëri Artan, thërret ajo. Ka disa letra të rëndësishme këtu. Heshtje. Do t'ju lë të organizuara mbi tavolinë. Duken urgjente. Artan e di se ka çështje të rëndësishme të grumbulluara, por nuk ka energji të merret me asgjë. Në orën 16:00, telefoni bie vazhdimisht. Po, përgjigjet Arta pa menduar. Këtu është Gjergj Cela, ortaku i Artanit. A është ai atje? Po, por është duke pushuar. Duke pushuar, Arta? Është ora 16:00. Ai nuk mund të ikë nga problemet për gjithmonë. Ai nuk po ikën, po vuan. Qoftë duke vuajtur apo jo, ai ka përgjegjësi. Kompania po humb miliona. Arta zemërohet. Zotëri Gjergj, me gjithë respekt, parat rikuperohen. Paqja shpirtërore është më e vështirë. Ti nuk kupton nga biznesi. Unë kuptoj nga njerëzit. Dhe ky njeri ka nevojë për kohë për të shëruar. Sa kohë? Kompania nuk mund të presë për gjithmonë. Kohën e nevojshme. Gjergji e mbyll telefonin i acaruar. Arta mbetet e shqetësuar. A foli shumë? Artan e ka dëgjuar të gjithë bisedën dhe është prekur. Arta e mbrojti atë si askush tjetër. Në fund të pasdites, Arta përgatitet të largohet. Zotëri Artan, po iki. Ju a lash darkën gati në kuzhinë. Thjesht ngroheni. Ajo troket në derën e dhomës së gjumit. E hëngrët supën e drekës? Shpresoj se po. Heshtje. Nesër do të sjell përbërës më të mirë. Do t'ju bëj një ushqim shumë të shijshëm për të rikthyer forcat. Artan e di që Arta Mezi ka para për të ngrënë dhe ende dëshiron të shpenzoj për të. Kalofshi një natë të mbarë. Dhe mbani mend, Perëndia ka një plan për jetën tuaj. Thjesht po pret që ju të ngriheni për t'ju treguar se cili është. Pasi Arta largohet, Artan mbetet vetëm me mendimet e tij. Për herë të parë në 3 javë, ai nuk mendon vetëm për aksidentin. Ai mendon për gruan e jashtëzakonshme që kujdeset për të pa pritur asgjë në këmbim. Ai shkon në kuzhinë dhe gjen një pjatë të mbuluar me një shënim të vogël të shkruar me dashuri. Shpresoj t'ju pëlqej, Arta. Ushqimi është i thjeshtë, por i shijshëm. Ndërsa Artan shikon nga dritarja dhe sheh Artën duke pritur autobusin në shiun që kishte nisur të binte. Ajo nuk ka ombrell dhe mbron veten me çantën. Dreq, murmurit ai. Ajo meritonte diçka më të mirë. Atë natë, Artan nuk mund të flej. Ai vazhdon të mendoj për bisedën e Artës me djalin e saj të vdekur, për mënyrën e dashur se si ajo u kujdes për të, për mbrojtjen që i bëri në telefon. Kjo grua është e veçantë, mendon ai. Dhe unë as nuk e di mbiemrin e saj. Në mëngjesin e radhës, Artan vendos të bëj përsëri sikur fle për të dëgjuar më shumë. Arta mbërrin pikërisht në orën 5:00. Kur hyn në banesë, pshertin e lehtësuar kur sheh se ai e ka ngrënë darkën që ajo përgatiti. Faleminderit Zot, murmurit ajo. Të paktën po hahet.
Ajo fillon pastrimin duke kënduar si gjithmonë. Perëndia kujdeset për mua. Po, e di. Perëndia kujdeset për mua. Artan vëren se zëri i saj është më i trishtuar sot. Pjetër, përshpërit ajo ndërsa pastron. Nëna është e shqetësuar. Kam vetëm 2 ditë për të gjetur para për qiran. Artan ndjen dëshirën të dal nga dhoma dhe t'ja jap parat menjëherë. Por nuk do të dëshpërohem. Ti thoshe gjithmonë, nën, Perëndia nuk vonon as nuk shpejton. Ai vjen në kohën e duhur. Ajo ndalon së pastruari për një moment dhe ulet në divan. Është e vështirë, dashuria ime. Punoj aq shumë dhe parat nuk mjaftojnë kurrë. Ndonjëherë mendoj të kërkoj një punë tjetër, por më pëlqen të kujdesem për zotërinë Artan. Artan habitet. Ajo e pëlqen të punoj për të? Ai më kujton ty kur ishe i trishtuar. Kujton kur rrije i qetë në spital pa folur me askënd? Zëri i Artës emocionohet. Unë këndoja për ty, të tregoja histori, të bëja përkëdhelje derisa të ktheheshe të buzëqeshësh. Kjo është ajo që po përpiqem të bëj me të. Artan ndjen një ngjeshje në gjoks. Arta e sheh atë si djalin që ajo humbi. E di që ai nuk më njeh mirë, por mund ta ndjej dhimbjen e tij. Është njësoj si e imja kur ti shkove në parajs. Ajo ngrihet dhe kthehet te pastrimi. Do të kujdesem për të derisa të jetë mirë, edhe nëse duhen vite. Artan nuk duron më. Ai duhet ta njohë më mirë këtë grua të jashtëzakonshme. Në orën e drekës, Artan vendos të ngrihet. Ai bën dush, ruhet dhe vishet me rroba të pastra për herë të parë në 3 javë. Kur Arta kthehet nga kuzhina, përballet me të në dhomën e ndenjes. Zoti im, bërtet ajo nga frika. Zotëri Artan, sa mirë që ju shon në këmbë. Artan mbetet pa fjalë. Arta është më e bukur se sa e kishte imagjinuar. Ajo ka një buzëqeshje të ëmbël dhe sy plot mirësi. Si ndiheni? Më mirë, përgjigjet ai me zë të ngjirur nga mospërdorimi. Faleminderit Zotit, po lutesha kaq shumë që të shëroheni. Faleminderit që u kujdes për mua. Arta skuqet. Është puna ime. Nuk është vetëm punë. Ti u kujdes për mua me dashuri. Të gjithë e meritojnë dashurinë kur po vuajnë. Artan e vëzhgon për një moment. Arta, mund të pyes diçka? Natyrisht. Kush është Pietri? Sytë e Artës mbushen me lodh. Ishte djali im. Ishte. Vdiq para 3 vjetësh. Leuqemi. Artan ndjen sikur ka marrë një grusht në stomak. Më fal. Nuk duhet të kisha pyetur. Në rregull. Më pëlqen të flas për të. Si ndodhi? Arta ulet në divan. U diagnostikua në moshën 5 vjeçare. Luftuam për 2 vjet. Bëra gjithçka që munda. Shita gjithçka që kisha. U ngarkova me borxhe. Lotët rrjedhin në për fytyrën e saj. Por nuk mjaftoi. Ai vdiq në krahët e mi, duke thënë se më donte. Artan ndjen dëshirën ta përqafoj. Duhet të ketë qenë e tmerrshme. Ishte. Po thuaj se u çmenda. Nuk mund të punoja, të haja, të flija. Mendova të hiqja dorë nga gjithçka. Çfarë të bëri të vazhdoje? Ai më shfaq në ëndër dhe më tha se kisha një mision. Të kujdesesha për njerëz që kishin nevojë për dashuri. Artan e kupton. Prandaj ajo kujdeset për të me aq dashuri. Për këtë punon si pastruese? Punoj aty ku mundem. Nuk kam arsim, por kam dashuri për të dhënë. Arta, ti je një person i veçantë. Nuk jam, jo. Jam thjesht një nën që humbi djalin. Ti je shumë më tepër se kaq. Ata qëndrojnë në heshtje për një moment. Zotëri Artan, mund t'ju pyes diçka? Po. Çfarë ndodhi që u bë të kaq i trishtuar? Artan tregon për aksidentin. Si po kthehej nga një takim, si fëmia vrapoi pas topit, si nuk mundi të frenonte në kohë. Faji po më vret nga brenda. Por nuk ishte faji juaj. Po ishte. Sikur të kisha qenë duke vozitur më ngadalë. Zotëri Artan, aksidentet ndodhin. Nuk ka kuptim të fajsoni veten. Si mund ta thuash këtë? Ti humbe një fëmijë gjithashtu. Djali im vdiq nga sëmundja.
Nuk ishte faji askuj. Por në fillim fajsoja veten edhe unë. Gjithashtu fajsoje veten? Mendoja se nuk kisha qenë nënë e mjaftueshme, se po ta kisha zbuluar më herët, po të kisha pasur para për trajtim më të mirë. Artan e kupton. Si ndalove se fajsuari veten? Pietri më ndihmoi. Ai më tha se faji vetëm lëndon atë që mbetet, nuk kthen askën. A mendon se fëmia që vdiq në aksident do të më falte? Arta buzëqesh. Jam e sigurt. Fëmijët e kanë zemrën të pastër. Ata duan vetëm që të rriturit të jenë të lumtur. Si mund të jesh kaq e sigurt? Sepse Pietri më mësoi. Ai thoshte gjithmonë, nën, Perëndia nuk mban mëri, pse e mbajmë ne? Artan ndjen një paqe të çuditshme që i pushton gjoksin. Arta, mund të bëj një pyetje tjetër? Po. Pse këndon ndërsa punon? Sepse muzika gëzon zemrën dhe shtëpia e trishtuar ka nevojë për gëzim. Shtëpia ime ishte e trishtuar. Ishte. Por tani që u ngritët, tashmë është më mirë. Artan buzëqesh për herë të parë në 3 javë. Faleminderit. Për çfarë? Që nuk hoqe dorë nga unë. Unë kur nuk heq dorë nga njerëzit që dua. Fjala dua vazhdon të jehoj në mendjen e Artanit. Arta e do atë. Atë pas dite, Artan i telefonon asistentit të tij. Altin, jam unë, Artan. Faleminderit Zotit, ku ishit? Në shtëpi, duke u shëruar. Kompania është në kaos. Duhet të ktheheni urgjent. Do të kthehem nesër, por më parë duhet të bësh diçka për mua. Çfarë? Dua të zbulosh gjithçka për familjen e fëmijës që vdiq në aksident. Për çfarë? Për t'i ndihmuar. Altin habitet. Ky është një qëndrim i ri për Artanin. Në rregull. Diçka tjetër? Po. Dua informacion për Artën Santos. Punon këtu në shtëpi. Hulumtim i plot? Jo, informacion personal. Dua ta ndihmoj gjithashtu. Artan, a je mirë? Jam më mirë se sa prej shumë kohësh. Në mëngjesin e radhës, Artan është në kuzhinë kur Arta mbërrin. Zotëri Artan, sa mirë që ju shoh zgjuar herët. Mirë mëngjes, Arta. Si jeni? Mirë, faleminderit Zotit. Por Artan vëren se ajo është e shqetësuar. Ka ndodhur diçka? Arta heziton. Është se sot është dita e fundit për të paguar qiran. Dhe e gjetët paran? Akoma jo. Por Perëndia do të gjejë një rrugë. Artan e dinte tashmë përgjigjen, por donte ta dëgjonte nga goja e saj. Sa keni nevojë? Zotëri Artan, nuk mund të pranoj para nga ju. Pse jo? Sepse nuk është e drejtë. Ju tashmë më paguani për punën time. Arta, ti më shpëtove jetën. Më nxore nga depresioni. Unë nuk bëra asgjë të madhe. Po. Ti u kujdes për mua kur unë nuk mund të kujdesesha për veten. Artan merr kuletën dhe nxjerr një tufë kartëmonedash. Të lutem, pranoje si dhuratë. Arta shikon parat, qartësisht e tunduar. Nuk mundem. Pse je kaq kokfort? Sepse gjyshja ime më mësoi se gjithçka në jetë duhet fituar me punë të ndershme. Të kujdesesh për mua nuk ishte punë e ndershme? Ishte. Por ju tashmë më paguani për këtë. Artan e kupton se nuk do ta bind lehtë. Në rregull. Por nëse ndryshon mendje. Faleminderit për synimin, zotëri Artan. Do të thot shumë. Po atë ditë, Artan kthehet në punë për herë të parë në 3 javë. Punonisit e tij ndihen të lehtësuar që e shohin. Si je? Pyet Gjergji, ortaku i tij. Më mirë. Gati për të punuar. Mirë se u ktheve. Kemi shumë për të zgjidhur. Gjatë ditës, Artan punon për të rregulluar kompaninë, por mendja e tij është vazhdimisht te Arta. Altin, thërret asistentin në fund të pasdites. Po. I morët informacionet që kërkova? I mora. Familja e fëmijës quhet Hoxha. Babai është i papunë. Nëna punon si pastruese me orar. Po kalojnë vështirësi. Dhe për Artën? Arta Santos, 28 vjeç, humbi djalin para 3 vjetësh.
Punon si pastruese në 3 shtëpi për të mbijetuar. Jeton në një konvikt në qendër. Diçka tjetër? I detyrohet 3 muaj qira. Do të dëbohet nëse nuk paguan sot. Artan shikon orën. Është ora 18:00. Altin. Dua të bësh 2 gjëra urgjente. Po. Së pari, krijoni një fond ndihme për familjen Hoxha. Dua të mbuloj të gjitha shpenzimet e tyre për një kohë të pacaktuar. Sa të jetë e nevojshme. Ata nuk duhet të shqetësohen më kurrë për paratë. Kuptova. Së dyti, shko te konvikti ku jeton Arta, paguaj të gjitha qirat e prapambetura dhe 6 muaj paradhënie. Artan, kjo është shumë para. Nuk është asgjë në krahasim me atë që ajo bëri për mua. Por ajo mund të mos e pranoj. Prandaj nuk do të thuash se isha unë. Shpik se ishte një dhurim anonim. Në rregull. Kur Artan kthehet në shtëpi, e gjen Artën duke pastruar me më pak energji se zakonisht. Si ishte dita juaj? Pyet ajo. Mirë. U ktheva në punë. Mirë. Puna e shpërqendron mendjen. Po dita jote? E zgjidhet situatën e qiras? Sytë e Artës mbushen me lodh. Nuk munda. Do të më duhet të dal nga konvikti nesër. Ku do të shkosh? Nuk e di akoma. Por Perëndia do të gjej një rrugë. Artan dëshiron t'i tregoj për atë që bëri, por përmbahet. Jam i sigurt se gjithçka do të rregullohet. Edhe unë mendoj kështu. Gjithmonë rregullohet. Atë natë, telefoni i Artës bie. Po, përgjigjet ajo. Zonja Arta, jam unë, zonja Mrika nga konvikti. Po, zonja Mrika. Kam një lajm për ju. Çfarë lajmi? U shfaq një engjëll këtu sot. Pagoj të gjitha qirat tuaja të prapambetura dhe 6 muaj paradhënie. Arta pothuajse të bie të fikët. Si? Çfarë do të thotë? Një zotëri i hishëm u shfaq këtu me një zarf plot para. Tha se ishte një dhurim anonim për ju. Por kush do të bënte një gjë të tillë? Nuk e di, por ju duhet të keni një engjëll mbrojtës të fuqishëm. Arta e mbyll telefonin në tronditje. Kush mund ta ketë bërë këtë? Në mëngjesin e radhës, ajo vjen në punë rrezatuese. Zotëri Artan, ndodhi një mrekulli. Çfarë mrekullie? Dikush pagoi qiran time. Një dhurim anonim. Artan bën sikur habitet. Vërtet? Sa e mrekullueshme. E dija që Perëndia do të gjente një rrugë. Pietri duhet të ketë ndërmjetësuar për mua. Me siguri ka qenë pikërisht kjo. Tani mund të vazhdoj të punoj këtu pa u shqetësuar. Më vjen mirë për këtë. Zotëri Artan, mund t'ju them një gjë? Po. Ju keni ndryshuar shumë që kur u kthyet në punë. Jeni më njerëzor. Artan qesh. Më njerëzor? Më i afërt, më i dashur. Më parë më trajtonit vetëm si punonjëse, tani më trajtoni si person. Sepse tani unë ju shoh si person. Dhe unë ju shoh si dikë që meriton të kujdeset. Ata shikojnë njëri tjetrin në sy për një moment. Ekziston një lidhje e veçantë mes tyre. Arta, mund të bëj një pyetje personale? Po. A ke menduar të martohesh përsëri? Arta skuqet. Pse e pyet këtë? Kuriozitet. Ndonjëherë mendoj, por është e vështirë të gjesh dikë që pranon që Pietri gjithmonë do të jetë dashuria e jetës sime. Çdo burr që nuk e pranon këtë nuk të meriton. Ju mendoni? Jam i sigurt. Dhe ju nuk jeni martuar kurrë? Kur nuk gjeta dikë që më bënte të doja të krijoja familje. Do të gjeni. Ju jeni një burr i mirë. Si mund të jesh kaq e sigurt? Sepse një burr i keq nuk do të vuante 3 javë për vdekjen e një fëmie të panjohur? Artan preket nga fjalët e saj. Në javët në vijim, marrëdhënia mes tyre evoluon. Artan fillon të flasë më shumë me Artën, të pyes për jetën e saj, ëndrat e saj. Cila është ëndra jote më e madhe? Pyet ai një pasdite. Të kem një shtëpi të time. Një vend ku mund të vendos fotot e Pietrit dhe të ndihem në shtëpi. Vetëm kaq? Për dikë që ka jetuar gjithmonë me qira, të kesh një shtëpi të vet është ëndra më e madhe në botë.
Dhe nuk do më shumë fëmijë? Arta trishtohet. Do të doja, por pasi Pietri vdiq, nuk mund të mendoj më për këtë. Kam frikë të dua dhe të humbas përsëri. E kuptoj plotësisht. Dhe ju doni të keni fëmijë? Gjithmonë kam dashur, por kur nuk gjeta gruan e duhur. Do të gjeni. Ju keni shumë dashuri për të dhënë. Si e di? Nga kujdesi që keni për mua. Një burr pa zemër nuk e trajton punonjësen me dashuri. Arta, ti nuk je vetëm punonjëse për mua. Je shumë më tepër. Ata qëndrojnë duke parë njëri tjetrin, një tension në ajër. Zotëri Artan, nuk mundem. Nuk mundesh çfarë? Të përfshihem. Jemi nga botë të ndryshme. Dhe çfarë? Ju jeni miliarder. Unë jam pastruese. Kjo nuk ka rëndësi. Ka rëndësi për botën. Artan e kupton se Arta ka frikë nga gjykimi i njerëzve. Gjatë kësaj periudhe, Artan njeh më mirë jetën e Artës. Zbulon se ajo mban vetëm një tezë të moshuar që ka diabet, se studion natën për të përfunduar shkollën e mesme, se ëndërron të bëj fakultetin e infermierisë. Pse infermierin? Pyet ai. Sepse më pëlqen të kujdesem për njerëzit. Dhe pasi Pietri vdiq, dua të ndihmoj fëmijët e tjerë të sëmurë. Është një profesion i bukur, por i shtrenjtë. Nuk kam para për të paguar fakultetin. Ka bursa studimi. Për njerëz si unë, është e vështirë t'i marrësh. Artan shënon në mendje, të siguroj bursë studimi për Artën. Por jo gjithçka është e qetë. Ardita Gjika, nëna e një miku të Artanit, merr vesh përmes thashethemeve se Artan ka ndryshuar dhe vendos të hetojë. Mercedes i telefonon asaj shoqes. A ke dëgjuar që Artani ka ndryshuar? Ndryshuar si? Më njerëzor, më i afërt. Dikush po e ndikon. Kush? Dyshoj se është ndonjë grua. Çfarë lloj gruaje? Kjo është ajo që dua të zbuloj. Ardita punson një hetuese për të ndjekur Artanin. Brenda pak ditësh, ajo zbulon gjithçka për Artën. Një pastruese. Nuk mund të jetë, indinjohet Ardita. Burri më i pasur i Shqipërisë duke u përfshirë me një pastruese. Duket se po, zonja Ardita. Kjo nuk mund të vazhdoj. Do ta rregulloj unë. Ardita organizon një drekë me Artanin. Bir, thot ajo në restorantin luksoz. Duhet të flasim për reputacionin tënd. Çfarë reputacioni? Po thonë se je duke u përfshirë me një punonjëse. Artan tensionohet. Kush po thot? Të gjithë. Është një skandal. Nuk është asnjë skandal. Artan, ti je miliarder. Nuk mund të përfshihesh me cilën do. Arta nuk është cilën do. Është një pastruese pa arsim. Është një grua e jashtëzakonshme. E jashtëzakonshme? Çfarë ka bërë? Të shpëtoj nga grabitësit? Të dhuroj një veshkë? Më shpëtoj shpirtin. Ardita qesh sarkastike. Shpirtin? Sa melodram është kjo? Ajo më nxori nga depresioni kur doja të vdisja. Çdo psikolog do ta bënte atë. Asnjë psikolog nuk do ta bënte me dashurinë që ajo bëri. Ardita e kupton që Artan është vërtet i përfshirë. Artan, kjo grua po përfiton nga ti u shfaq në jetën tënde në një moment dobësie, u kujdes për ty, të manipulon emocionalisht. Ajo nuk më manipuloi. Më shpëtoi. Pa qëllime të fshehta. Ajo as nuk pranon para prej meje. Kjo është pjesë e strategjisë së saj. Artan zemërohet. Ti nuk e njeh Artën. I njoh gratë si ajo. Të gjitha njësoj. Arta është ndryshe. Asnjë nuk është ndryshe kur bëhet fjalë për paratë. Artan ngrihet në këmbë. Kjo bisedë mbaroi. Artan, mos bëj marrëzi. Reputacioni yt vlen miliona. Lumturia ime vlen më shumë. Të hënën në mëngjes, Ardita shfaqet në apartamentin e Artanit ndërsa Arta është duke punuar. Ti duhet të jesh Arta, thot ajo me zë të ëmbël të shtirur. Po, zonjë. Mund t'ju ndihmoj në diçka? Jam Ardita Gjika, shoqe e familjes. Erdha të bisedoj me ty. Arta nervozohet. Për çfarë? Për marrëdhënien tënde me Artanin.
Nuk kemi asnjë marrëdhënie. Jam vetëm punonjësja e tij. Gënjeshtër. Të gjithë e dinë që jeni të përfshirë. Zonjë, kjo nuk është e vërtetë. Ardita ulet në divan sikur të ishte zonja e shtëpisë. Arta, do të jem e drejtë për drejtë me ty sa para do që të largohesh nga jeta e Artanit? Si, ju lutem? Para. Sa të duhem për të zhdukur nga këtu? Arta ofendohet. Unë nuk dua para. Të gjitha duan. Është vetëm çështje çmimi. Unë nuk dua. 100.000 euro? Zonjë, ju lutem, dilni nga kjo shtëpi. 200.000? Nuk do ta shes dinjitetin tim. Ardita zemërohet. Dëgjo këtu, ti e varfër. Artani vlen 2 miliard. A mendon vërtet se ai do të lërë gjithçka për një pastruese? Arta ndjen një dhimbje në gjoks. Unë kur nuk kam kërkuar asgjë prej tij. Por po përfiton nga situata. Duke u shtirur si e mirë për ta pushtuar atë. Unë nuk shtirem asgjë. Të gjitha shtiren. Prandaj do t'i jap fund kësaj farsë. Si? Ardita buzëqesh me ligësi. Do ta zbulosh. Pasi Ardita largohet, Arta mbetet e tronditur. A do të mendojnë vërtet njerëzit se ajo po përfiton nga Artani? Në mbrëmje, Artan kthehet në shtëpi dhe e gjen Artën të rrëzuar. Çfarë ndodhi? Je e trishtuar? Nuk është asgjë. Arta, unë të njoh ty ka ndodhur diçka? Një zonjë ishte këtu sot. Çfarë zonje? Ardita gjika. Artan tensionohet. Çfarë donte ajo? Më ofroi para për t'u larguar nga jeta jote. Ajo bëri çfarë? Tha se po përfitoj nga ju. Artan zemërohet. Kjo është gënjeshtër. Por a do të mendojnë njerëzit kështu? Nuk më intereson çfarë mendojnë njerëzit. Mua më intereson. Nuk dua që të mendojnë se jam interesante. Ata që të njohin e dinë që nuk je. Jo të gjithë më njohin. Artan e përqafon Artën me butësi. Arta, ti je gruaja më e ndershme që unë njoh. Faleminderit që e thua këtë. Është e vërteta. Ata qëndrojnë të përqafuar për një moment duke ndjerë lidhjen mes tyre. Zotëri Artan. Mund të më therasësh vetëm Artan. Artan, kam frikë. Nga çfarë? Nga ndjenjat që po krijoj. Nga ndjenjat që nuk duhet t'i kem. Pse nuk duhet? Sepse jemi shumë të ndryshëm. Në atë që ka rëndësi, jemi të njëjtë. Në atë që ka rëndësi? Në zemër, në vlera, në mënyrën se si e shohim jetën. Arta e shikon në sy. A mendon vërtet kështu? Jam i sigurt. Po nëse nuk funksionon? Po nëse funksionon? Ata puthën për herë të parë. Është një puthje e butë, plot ndjenjë. Arta. Përshpërit ai. Mos thuaj asgjë. Më lër ta ndjej këtë moment. Ata qëndrojnë të përqafuar në heshtje, duke ditur që jeta e tyre ka ndryshuar përgjithmonë. Por lumturia zgjat pak. Ardita po përgatiste një sulm shkatërues. Në mëngjesin e radhës, ajo telefonon disa njerëz me ndikim në shoqërinë e Tiranës. Duhet t'ju tregoj diçka tronditse, u thot ajo. Artan po mashtrohet nga një pastruese. Si, pyet Blerina, një shoqe e saj. Ajo po e manipulon për të marrë para. Çfarë provash ke? U shfaq në jetën e tij në një moment dobësie dhe tani ai është plotësisht i magjepsur. Por kjo nuk është provë manipulimi. Është. Gruaja e varfër nuk i afrohet burrit të pasur pa qëllime të fshehta. Brenda pak orësh, thashë themi për hapet. Artan Marku, një nga burrat më të pasur të Shqipërisë, po mashtrohet nga një pastruese interesante. Lajmi arrinte gazetat nëpërmjet kolumnistëve të shoqërisë. Biznesmeni Artan Marku mund të jetë duke jetuar një romancë të rrezikshme me një punonjëse që punon në shtëpinë e tij. Burime afër familjes paralajmërojnë se gruaja mund të ketë qëllime të fshehta. Kur Artan e sheh lajmin në gazetë, zemërohet tërësisht. Altin i bërtet asistentit. Po, dua të padisësh të gjitha gazetat që botuan këtë gënjeshtër. Artan, ndoshta është më mirë të mos i japim më shumë publicitet. Nuk më intereson.
Askush nuk do të shpif për Artën. Arta e sheh lajmin në celular dhe shkatërohet. O Zot, përshpërit ajo. Tani i gjithë vendi do të mendoj se jam interesante. Kur vjen në punë, Artan e pret te dera. Arta, i pat lajmet? I pash. Janë të gjitha gënjeshtra. Por njerëzit do t'u besojnë. Nuk më intereson për njerëzit. Mua më intereson. Nuk dua që emri im të njolloset. Emri yt nuk është njollosur. Nuk e përmendën emrin tënd të plot. Por të gjithë do ta zbulojnë. Artan e përqafon fort. Arta, mos lejo që kjo të na ndaj. Artan, ndoshta është më mirë të largohem. Jo. Nuk do të lë të largohesh për shkak të thashethemeve. Njerëzit do të thonë që je çmendur. E thoshin edhe më parë. Të paktën tani kam një arsye. Arta buzëqesh me gjithë trishtimin. A je i sigurt për atë që po bën? Kur nuk kam qenë kaq i sigurt në jetën time. Po nëse kompania jote dëmtohet, kompania rindërtohet. Dashuria e vërtet është e rrallë. Po atë ditë, Artan merr një vendim drastik. Ai thërret një konferencë për shtyp. Miqtë e mi të medias, fillon ai. Erdha të sqaroj spekulimet për jetën time personale. Salla mbyllet në heshtje të plotë. Para 3 javësh isha në një gjendje depresive të rëndë pas një aksidenti tragjik. Një grua e jashtëzakonshme më ndihmoi të dal nga kjo gjendje. Gazetarët shënojnë çdo fjalë. Kjo grua është Arta Santos, punonjëse në shtëpinë time prej 8 muajsh. Ajo nuk është interesante. Është personi më i ndershëm që unë njoh. Zotëri Artan, pyet një gazetar. A konfirmoni se jeni i përfshirë romantikisht me një pastruese? Konfirmoj që jam i dashuruar me një grua të jashtëzakonshme që rastis të punoj në shtëpinë time. Si reagoni ndaj kritikave se ajo mund të ketë qëllime të fshehta? Ata që e njohin Artën e dinë që ajo është e paaftë për qëllime të fshehta. Ajo as nuk pranon para që unë i ofroj. A mendoni të martoheni me të? Nëse ajo pranon, po. Salla shpërthen në përshpëritje. Artan Marku sapo njoftoi publikisht se dëshiron të martohet me pastruesen. Pyetje tjetër, zotëri Artan? A nuk keni frikë nga gjykimi i shoqërisë? Shoqëria që gjykon dashurinë e vërtet nuk meriton respektin tim. Konferenca bën jehon në të gjithë Shqipërinë. Disa mbështesin qëndrimin e Artanit, të tjerë e kritikojnë ashpër. Burri i pasur mund të zgjedhë çdo grua në botë dhe zgjedh pastruesen. Duhet të jetë i sëmur. Sa bukur. Dashuria e vërtet nuk ka klasë shoqërore. Ajo arriti atë që donte. Kapi peshkun e madh. Histori dashurie e vërtet. Shqiptarët duhet të mësojnë se parat nuk janë gjithçka. Arta sheh reagimin dhe emocionohet dhe tmerrohet njëkohësisht. Artan, thot ajo kur ai kthehet në shtëpi. Nuk duhet ta bëje këtë. Duhet. Nuk do të lija askëm të dyshonte në dashurinë time për ty. Dhe tani të gjithë do të na vëzhgojnë. Le të vëzhgojnë. Nuk kemi asgjë për të fshehur. Artan, a je i sigurt që dëshiron të përballesh me gjithë këtë për mua? Arta, ti më shpëtove jetën. Është gjëja më e vogël që mund të bëj. Po kompania jote? Kompania ime do të mbjetoj. Ajo që ka rëndësi është lumturia jonë. Po nëse nuk mund ta përballoj gjithë këtë presion, do ta përballojmë bashkë. Artan bie në gjunjë përpara Artës. Arta Santos, a pranon të martohesh me mua? Arta fillon të qaj. Artan, e di që është shumë shpejt, por nuk dua të humb më kohë. Kam humbur vite të jetës sime duke qenë bosh. Me ty ndihem i plot. Por unë nuk kam asgjë për të ofruar. Ke dashurinë tënde. Është gjithçka që më nevojitet. Artan, edhe unë të dua. Të dua aq shumë sa më dhem. Atëherë martohu me mua. Po. Ata puthen dhe përqafohen duke ditur që do të përballojnë çdo stuj së bashku. Dasma caktohet 2 muaj më vonë. Artan këmbëngull që të jetë një ceremoni e thjesht për të mos trembur të afërmit e thjesht të Artës. Dua që familja jote të ndihet rehat, thot ai. Familja ime është vetëm tezja Zilda. Do të trajtohet si mbretëresh.
Ardita Gjika zemërohet me fejesën. Artan u çmend plotësisht, ankohet ajo të shoqet. Por të paktën ajo duket se është person i mirë, vëren një shoqe. Person i mirë? Është llogaritare. Si e di? Gruaja e varfër është gjithmonë e tillë. Por Ardita është e vetme në paragjykimin e saj. Edhe shoqet e saj fillojnë të shohin që Arta është e sinqertë. Në festën e fejesës të organizuar nga Artan, Arta i habi të gjithë. E veshur thjesht, por me elegancë, ajo bisedon natyrshëm me biznesmen dhe paria. Është e edukuar, komenton një e ftuar. Dhe modeste. Nuk po sillet sikur është bërë diçka e madhe për shkak se është fejuar me një miliarder. Ndoshta Artan bëri një zgjedhje të mirë. Gjatë festës, Arta mban një fjalim prekës. Dua të falenderoj të gjithë ata që erdhën të ndajnë gëzimin ton. E di që shumë prej jush kanë dyshime për marrëdhënien ton. Salla hesht. Jemi nga botë shumë të ndryshme, por dashuria e vërtet nuk zgjedh klasë shoqërore. Njerëzit emocionohen. Artan më shpëtoi nga varfëria, por unë e shpëtova atë nga trishtimi. Plotësojmë njëri tjetrin. Duartrokitje të sinqerta buçasin në përsallë. Premtoj të jem një grua e denjë për të dhe një person që do të nderoj besimin që po na jepni. Edhe Ardita preket nga fjalimi. Që nga ajo natë, opinioni publik fillon të ndryshojë. Arta i fiton njerëzit me thjeshtësinë dhe sinqeritetin e saj. 2 muaj më vonë, në një ceremoni emocionuese, Artan dhe Arta martohen. Ajo është bukur me një fustan të thjeshtë por elegant. Ai, i emocionuar, mezi flet gjatë premtimeve të martesës. Arta, thot ai me zë të ngjirur. Ti më mësove se pasuria e vërtet nuk është në bank, por në zemër. Arta gjithashtu emocionohet. Artan, ti më tregove se ëndrat mund të realizohen. Faleminderit që më do ashtu siç jam. Ata puthen në duartrokitje të ngrohta. Në muajin e mjaltit, në një plazh parajsor, ata bisedojnë për të ardhmen. Tani që jemi martuar, thot Artan, dua të realizoj ëndrat e tua. Çfarë ëndrash? Shtëpia e ëndrave, fakulteti i infermierisë? Artan, vetëm të kem ty e realizova ëndrën time më të madhe. Çfarë ëndre? Të kem një familje të vërtetë. Do të kesh më shumë fëmijë? Arta hesht për një moment. Dua, por kam frikë. Frikë nga çfarë? Të dua dhe të humbas përsëri. Arta, nuk mund të jetojmë me frikë. Pietrit nuk do t'i pëlqente kjo. A mendon? Jam i sigurt. Ai do që ti të jesh e lumtur. Si e di? Sepse kjo është ajo që çdo fëmijë dëshiron për nënën e tij. 6 muaj më vonë, Arta zbulon se është shtatzën. Ajo është e lumtur dhe e tmerruar njëkohësisht. Artan, i thot ajo duke qarë. Jam duke pritur fëmijë. Artan e merr në prehër dhe rrotullohet në përdhom. Vërtet? Do të kemi një fëmijë? Po, por kam frikë. Pse? Po nëse ndodh diçka? Po nëse e humb këtë fëmijë? Nuk do të ndodh asgjë. Do të kemi përcjelljen më të mirë mjekësore në botë. Premtoj që gjithçka do të shkojë mirë? Premtoj se do të bëj gjithçka që të shkojë mirë. Gjatë shtatzënisë, Artan e trajton Artën si mbretëresh. Punson mjekët, nutricionistët, fizioterapistët më të mirë. Po e tepron, ankohet ajo. Nuk ka teprim kur bëhet fjalë për familjen time. Familjen tënde? Ti, unë dhe fëmia ynë. Familja ime e përsosur. Një mëngjes me shi, lind Pjetër Artan Marku, një djalë i shëndetshëm që qan fort dhe kap gishtin e babait. Shikoje, qan Artan. Është i përsosur. Është njësoj si Pjetri kur ishte foshnjë, përshpërit Arta e emocionuar. A mendon se Pjetri e miraton? Jam e sigurt. Ai e dërgoi këtë engjëll për të na bërë të lumtur. 2 vjet më vonë, një pasdite të diel, Artan vëzhgon Artën duke luajtur me Pjetrin në kopshtin e vilës që blen, një shtëpi më e vogël, më komode, ku ajo ndihet në shtëpi. Për çfarë po mendon? Pyet ajo. Se si jeta mund të ndryshoj shpejt për mirë. Shumë për mirë. Para 3 vjetësh isha një njeri bosh, i pasur vetëm nga paratë. Dhe tani? Tani jam i pasur vërtet. Kam familje, dashuri, qëllim. Çfarë qëllimi?
Fondacionin që krijuam. Do të ndihmojmë shumë familje. Fondacioni Pietri, krijuar nga Artan për nder të djalit të Artës, ka përfituar tashmë qindra fëmijë në nevojë me trajtim mjekësor falas. Pietri do të ishte krenar, thot Arta. Është krenar, jam i sigurt. Si e di? Sepse e ndjej këtu. Artan vë dorën në zemër. Ai të solli ty tek unë. A mendon vërtet? Jam i sigurt. Engjëjt ekzistojnë. Dhe ti je prova e kësaj. Ata puthen ndërsa Pietri luan në kopsht, i panjohur me problemet e botës, thjesht duke qenë i lumtur siç duhet të jetë çdo fëmijë. Ardita G. Ika, e cila fillimisht ju kundërvu marrëdhënies, tani është gjyshja e dashur e Pietrit. Duhet të kërkoj falje, i thot asaj Artës në një vizitë. Për çfarë? Që dyshova te ti që isha paragjykuese. Të kam falur prej kohësh. Ti je një grua e veçantë, Arta. Artani pati fat që të gjeti ty. Ne patëm fat që u gjetëm. Është e vërtetë. Ju plotësoni njëri tjetrin. 5 vjet pas dasmës, Artan dhe Arta ripërtërin premtimet e martesës në një ceremoni të thjeshtë në kishën ku ajo lutej kur ishte e varfër. Pse do t'i ripërtërish premtimet, pyet ajo. Sepse dua të ripohoj dashurinë time për ty në kishën që dëshmoj lotët dhe lutjet e tua. E kujton që lutesha këtu? Kujtoj gjithçka për ty. Çfarë kujton më shumë? Si këndoje ndërsa pastroje shtëpinë time. Si u kujdes për mua kur isha i humbur. Si më mësove se dashuria e vërtet ekziston. Dhe unë kujtoj se si bëje sikur flije për të më dëgjuar të flisja me Pietrin. Artan habitet. A e dije? E dija gjithmonë. Por nuk më interesonte. E dija që ti duhet të kuptoje se kush isha unë. Dhe e kuptove? Kuptova se ti ishe ajo që kërkoja gjithë jetën. Edhe pse isha i varfër, veçanërisht sepse ishe i varfër. Ti më tregove se pasuria e vërtet nuk ka lidhje me paratë. Çfarë pasurie është ajo? Dashuria, familja, qëllimi. Gjërat që nuk mund të blihen. Dhe tani pendohesh për diçka? Vetëm për një gjë. Çfarë? Që nuk u shpalla më herët. Humba muaj duke bërë sikur ishte vetëm miqësi. Nuk humbe asgjë. Gjithçka ndodhi në kohën e duhur. Si e di gjithmonë çfarë të thuash. Pietri më mëson. Ai më përshpërit në vesh fjalët e duhura. Ai e miraton martesën tonë. Më shumë se e miraton. Ai ishte për cilësi. Si? Ai më udhëzoi tek ti ditën që fillova të punoj në shtëpinë tënde, u luta për një shenjë se duhet ta pranoja punën. Një djalë i vogël si ai u shfaq në rrugë duke luajtur me top. Ishte shenja. Artan emocionohet. Nuk ma tregove kur këtë. Ishte sekreti im. Por tani mund ta dish. Ndonjë sekret tjetër? Vetëm një. Cili? Jam shtatzën përsëri. Artan mbetet pa fjalë. Vërtet? Vërtet. Pietri do të ketë një vëlla apo motër? Nuk ka rëndësi. Ajo që ka rëndësi është se familja jon po rritet. Arta, të dua më shumë se gjithçka në këtë jetë. Edhe unë të dua për gjithmonë. Dhe ata jetuan të lumtur për gjithmonë duke provuar se dashuria e vërtet nuk një bariera shoqërore, se një milioner mund të gjejë shpirtin binjak në një pastruese dhe se ndonjëherë të bësh sikur fle. Mund të jetë mënyra më e mirë për të zbuluar se kujt i intereson vërtet për ty. Historia e Artanit dhe Artës u bë simbol shprese për shumë njerëz. Ajo tregoi se paratë nuk sjellin lumturi, por dashuria po, dhe se çdo person, pavarësisht prej ardhjes, mund të jetë i veçantë për dikë. Në fondacionin Pietri, në një pllak në hyrje, është shkruar: dashuria e vërtet nuk zgjedh klasë shoqërore, ajo zgjedh zemrat e pastra. Dhe të gjithë fëmijët e trajtuar atje rriten duke ditur se nuk ka rëndësi nga vijnë, por ku po shkojnë, dhe se dashuria gjithmonë e mposht paragjykimin.